Dhe ja ku jemi sërish bashkë të nderuar shikues, tani me këshillën mjekësore të kësaj jave, siç edhe ju paralajmërova, me mua në studio është doktor Shaqir Demiri, otorinolaringolog. Përshëndetje doktor, dhe mirë se na keni ardhur. Faleminderit shumë për ftesën. Kemi vendosur të flasim për hundën dhe për rëndësinë që ka pikërisht në organizmin tonë. Do të nisja pikërisht me një shpjegim se cila është rëndësia kryesore që ka hunda në organizmin e njeriut. Po. Faleminderit shumë. I përshëndes edhe televizionistë të juaj. Faleminderit. Uroj që ky emision të ketë sukses dhe televizionistë tuaj tonë të ndahen të kënaqur dhe të përfitojnë diçka nga ky emision për në interes të shëndetit të tyre dhe të familjeve të tyre. Sigurisht, faleminderit. Se për të folësh për hundën, duhen kohë orë të tëra. Për shkak se rëndësia e saj është e veçantë dhe në bazë vlerësimit tim, me cilën problem merrem që disa vite, mund me thonë që 40 vite, mendoj që organi i hundës është organi kryesor për cilësinë e shëndetit të njerëzit. Nuk është as zemra, nuk janë as mushkërit, nuk është as truni, nuk janë as veshket, por hunda. E pse, doktor? Për shkak se të gjitha të mirat, këtë do ta elaborojmë, për shkak se jeta fillon me frymërin nga hunda. Gjatë gjithë jetës, hunda i qëndron besnik të gjitha organet duke i furnizuar ato me oksigjen të pastër. I vetmi komunikim gjatë gjumit i trupit të njerëzit me ambientin jashtëm prapë është hunda. Për fat keq edhe jeta përfundon me nxjerrjen e frymës së fundit nëpërmes hundës. Përveç saj, konsideroj që zhvillimi psikofizik i fëmijëve dhe i njerëzit varet shumë prej hundës. Duken njerëz të cilët kanë probleme me hundë, janë të lodhur, të raskapitur, të dekoncentruar, me një inteligjencë më të ulët se të tjerë, janë nxënës të dobët, kanë pamje të fytyrës, e cila e quajmë në një mënyrë o fytyrë vdekur, pa mimik, e shumë tjera. Kështu që ju marr në përfundim dhe me kënaqësi deklaroj në Radio Televizionin e Kosovës se hunda është organi kryesor për jetën e njerëzit. Dhe këtë jam në gjendje të ballafaqohem me të gjithë ata që mendojnë ndryshe. Në fakt, përmendet edhe ju jeni me përvojë 40 vjeçare në këtë profesion dhe kush e di sa hundën e keni kontrolluar, operuar dhe prandaj edhe thoni me kaq shumë vendosshmëri, le të themi, këtë që sapo e thatë. Megjithatë, do të dija se ndahet hunda në pjesë, cilat janë pjesë përbërëse të saj? Për shkak të kohës së limituar, do të mundohem të jem i qartë dhe i shkurt, patjetër. Hunda ndahet në dy pjesë, domethënë ndahet në hundën e jashtme, e cila quhet piramide e hundës, e cila duket, dhe hunda e mbrëmshme, e cila përbohet pjesë gavrave të hundës, të cilat ndahen mes me një vijë ndarëse që quhet septum. Anatomia e hundës, anatomia karakterizohet me një arkitekturë të përsosur, e cila në të cilën çdo pjesë me vogla qoftë e ka një rol të veçantë. Kështu që në kuadër të hundës, në aspektin anatomik, hyjnë edhe sinuset paranazal, a unë mendoj që edhe ndoshta të panevojshme thjesht për një estetik më të pranuar nga të tjerët. Sa janë të dëmshme në funksionimin normal të hundës tonë ndërhyrje? Unë merrem me operacionet estetike të hundës që një kohë. Për mua parimi themelor është rritja e funksionit të hundës.
në dy është pamja e hundës. Jo ka arsyeshmërinë e vetë. Edhe është fat i madh që kemi arrit në një shkallë të kryen në Kosovë për shkak se në kohën time kur kam qenë specializant, o specialist i ri, këto raste i kena dërgu jashtë. Edhe ato kanë qenë, që me thonë, shumë raste të ralla. Tash, të këto raste do të njeri me pas kujdes. Spari pacientëve të mi u kërkoj motivin e ndërhyrjes kirurgjike. Edhe nëse bindem, nëse mbind që ka arsy, atëri më ndorë. Për ndryshe, kur ka kërkesa konfuze, aty në rasteve ju iku për shkak se pavarësisht suksesit, ai nuk është i kënaqur. Unë e kam pas një rast nëse ka mundësi me pa një rinoplastik që kom punu, është jashtë shtetit Kosovës, është një shtet kufi të Kosovës, për që ata dhe mora, për ndryshe kam raste tjera, e cila momentin e parë kur kom pyet lutem pse keni vendosur ta rimodeloni hundën, arsyeja ka qenë se e ka lëndu hundën dhe gjithmonë i ka ikë fotografimit të ftyrës nga ana e majtë në profil. Pse? Sepse ajo pjesë ka pas ndonjë devijim. Ka reflektu edhe ka qenë e thellune, edhe e kuptova. Mas operacionit, tash pacienti, në realitet ajo vajzë ka ndryshu plotësisht, edhe në aspektin e disponimit, si në aspektin psikologjik e qashtu. Kështu që po do të mandi, kum pas edhe një rast, ndoshta nuk s'kam dëshirë të vetë e reklamohem, sepse në medicinë kjo është e ndalume, po si arsyeshmëri në kuadrët e pyetjes juaj, kum pas edhe një rast 74 vjeçar që u ka dashur me bë rimodelimin e hundës. Çfarë është tyre një 74 vjeçar? 74 vjeçar kur ka ardhur, unë me çdo kusht ju mundu t'i iku operacionit. Për shkak se mosha nuk premton ndonjë sukses, mundet komplikime ka më ndryshmet. Edhe mas insitimit disa herë që erdhën, tha doktor tha, lutem bëjmë këtë operacion për shkak se më pështon pej belas. Sa që më ranë bela medikan, rregullova hundën. Kështu që ka qenë një rast interesant, e punova mirë, e tha tash doktor tha, veç një vjet me jetu me që hundën jam i kënaqur. Po do me thonë motivi i operime estetike duhet të vlerësohet edhe duhet të kemi mirë kuptim për ato raste të cilat vendosin për operacionin e hundës. Doktor, krejt për fund, cila do të ishte ndoshta këshilla juaj, të cilën e keni menduar përgjatë gjithë këtyre viteve punë? Gjatë gjithë këtyre viteve që kun punu, ju mundu ndeshëm me punu, duhet respektu rregullat dhe betimin e Hipokratit, duhet analizu sa ma shumë punën teme, çdo veprim teme që ku bëj pacientëve, edhe gjithmonë më ka interesu kurreshtin në kompas se sa ma shumë me analizu gjanat, mos me shku ashtu veç që shkruan libra, po mi ndërlidh ka pak, edhe si përfundim ju mardh, si përfundim. Pjesa më e rëndësishme e jetës e njerëzit, organi më e rëndësishëm në jetën e njerëzit është hunda. Përveç hundës, këtu lidhet edhe goja, e cila me dhëmb dhe bajame të smura, me dhëmb të prishur, shkaktojnë probleme zinxhirore në këtë organizmin njerëzit. Prandaj, si këshill praktike, sugjeroj qytetarët që të kenë kujdes ndaj këtij regioni. Mirëmbajtja atyne nuk kushton shumë, por mos mirëmbajtja atyne kushton shumë me kualitetin e shëndetit të njerëzit. Kështu që kjo është mendimi jam i bazuar dhe i bindur në këtë që po them. Doktor, ju falenderoj shumë që
brenda këtyre minutave patëm mundësi me i nda disa këshilla që kam përshtypjen janë shumë të vyeshme për gjithë ata që ndoshta mund të kenë probleme me të ndryshme të cilat se i përmendëm. Faleminderit për juve. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, kemi përfunduar kështu me këshilla mjekësore, po ju lëm me një pikë muzikore, kthehemi për të bërë edhe mbylljen e emisionit për sot. Ky ishte përfundimi i emisionit për sot, pikërisht me projektin më të fundit të Vedat Ademit, duke ju falendëruar shumë të gjithë juve që ishit me ne edhe për vëmendjen që i kushtuat emisionit ton. Unë juftoj të vazhdoni të jeni në shoqëri me programin e RTK-s dhe me gjithçka kam përgatitur kolegët e mi në vazhdim. Deri në takimin ton të ardhshëm, ne bashkë mirupafshim.